Atëherë minutat e vazhdimit janë të rezervuar për bisedën me Mysafirin e ftuar dhe siç ju kemi paralajmëruar në fillim të programit Mëngjesit, sot do të flasim për gjuhën e trupit me psikologun Arbër Zeka. Njëherët Arbëri është edhe psikoterapist i në përburgje aktualisht, mirë po edhe në shoqat. Edhe në shoqat dhe për gjithë ata që kanë nevojë sigurisht për këshillat e tij, Arbër, mëngjesi mirë se jeni. Mëngjesi dhe mirë se ju gjeta. Edhe është një prej temave që sigurisht është shumë e rëndësishme, gjuha e trupit ose komunikimi jo verbal, siç njihet ndryshe, dhe ja vlen shumë të diskutojmë për këtë punë. Absolutisht. Te ne diskutohet shumë për gjuhën e trupit edhe analizohet shumë mbi veprimet që i bëjmë me anë televizive. Pavarësisht se nuk diskutohet shumë, ajo është pjesa më e madhe e komunikimit tonë që na e bëjmë ndërmjet veti. Sepse vetëm kur po flasim për gjuhën e trupit, nuk po flasim për gjuhën e simboleve, po flasim për gjuhën e trupit në aspektin e gestikulacionit që na i zhvillojnë. Për shembull, tash për momentin, mendja ime disa herë po përpiqet më tradhtu, në mënyrë që më thonë që ti dush me kom pak më i sigurt dhe me mbrojt veten, dhe kështu që me vendos kohën time në këtë aspekt. Ashtu siç kemi bënë. Sepse nëse unë do të jam këtë pozitë, domethënë kam ndi shumë më sigurt karshi juve. Pavarësisht se çka ndihmon koha nga jam pak më stabil dhe në moment kur unë e moj trupin tim pak më të mbyllur në veten time, atëherë jam më i sigurt në veten tim dhe e di çka po pret edhe çka po bëhet. Kështu që zakonisht kur na i mbyllim trupat ton, atëherë bën se na po dojmë më mbrojt, pavarësisht se unë agroni nuk kemi me të sulmusat. Jo, po bie që po mbrohemi nga njëri tjetri, se edhe ne kemi kështu këmbë. Absolutisht, mendja jonë ndonjëherë funksionon në mënyrë të pavarur dhe nuk na pyet neve, dhe kjo është më e mira sepse na mundom shumë lehtë me zbulu njerëzit kur ata kanë me na gënjy diçka. Nëse na përpiqemi me gënjyme përmes aspektit tonë gjuhës tonë verbale, atëherë gjuha jonë jo verbale ka me kallëzu për aspektet domethënë të rrënës ose çka do të thotë. Po që duhet të jetë ekspert njeriu që ti kuptoj këto, apo jo nuk është se i kupton njeriu zakonshëm këto që po i thotë. Pavarësisht se ti dush me qenë ekspert dhe me i kuptu këto gjëra, ndonjëherë nuk janë të njëjta, sepse për shembull femnat e kanë shumë atë lehtë me i shiku njerëzit në sy, përderisa mashkujt preferojnë mos me i shiku në sy, domethënë me i largu syt. Kështu që masanej dallon edhe karakteri për karakter. Nëse cilin moment, pavarësisht tonë që fillojmë u interesuar. Apo gjën dyshime të njerëzit. Meshkujt e gjajnë një formë ose një formë tjetër që ata kanë me i largu syt prej tjetër. Zakonisht po e thoni të pavërtet, nuk si më thon, nuk mundesh me shiku dikën sy. Zakonisht syt janë me pyet Arbën, apo mendon që kur e thot pa vërtetën femrat janë gjendje me të qyrë syrë dhe thon pa vërtetën. Syt janë pjesa kryesore të cilat ndihmon ty me tregu të vërtetën ose pa vërtetën. Mirë, po tash nuk po flasim se e vërtetë ose e pa vërtetë, po ka diçka të cilën ti po përpiqesh me rujt. Sepse kur na tregojmë një histori, edhe gjatë kohës kur na tregojmë historinë, na kujtohet diçka. Dhe nëse është kujtu diçka, sigurisht trupi jonë na jep sinjal se kujdes, sepse tu e tregu këtë histori, ti mundesh me tregu edhe një histori tjetër, cila është private për ty dhe nuk mundesh me tregu këtë. Këto femrat janë të kujdesshme. Absolutisht. Na kemi atë fjalë popullore, thonë sy me sy mrajti ose tren, gënjen faktikisht, apo që është shumë e ndërlidhur me ato që po e thu. Zakonisht gjithashtu pra trupat tonë tregojnë edhe për gjendjen tonë emocionale, jo vetëm aspektin tonë, domethënë që na komunikojmë njëri me tjetrin, po ata tregojnë edhe për një gjendje tonë të brendshme. Për shembull, njerëzit cilët kanë vojnë për depresionit, vojnë për vetmisë, për probleme të zakonshme, ata janë më shumë të tërhequr dhe të kurrën, të mbyllën veten e tyre brenda. Njëjtë sikurse na kur po komunikojna, domethënë kur po rrim hapun, trupi jon hapun, po tregon më shumë çeltërsi, po tregon më shumë gatishmëri për me tregu dhe për me komuniku. Njëjtë edhe kur është në probleme, sepse është e nevojshme për të ndoshta miru problemet, sepse njëri kur është në depresion, ai përpiqet mos me komuniku, mos me dal prej asoj gjendje. Përderisa njerëzit cilët janë më të hapun, janë më komunikativ, ata qëndrojnë më të hapun edhe më të qëndrueshëm. Si unë apo si agronin këtë rast? Nuk e di. Po çfarë fjalë? Pse pas zhanosh? Jo, unë isha të mos. Zakonisht meshkujt preferojnë me u zhanu sepse me tregu forcë. Edhe pse femrat mundin me forma më e mirë që na mundu me majtë qëndrimit, sepse na e kemi ndëgju shpesh se njerëzit ose pleqt thojnë që ti kam tokë. Edhe forma më e mira është domethënë kur ti e ndin trupin tan
dhe i ndinë se kam të tuaj ki të shtypën dhe ki të gëzune. Sepse nëse nuk je i të gëzuar, atëherë nuk je edhe të komuniku drejt dhe mundet nuk je aq i sigurt. Kur ti ke të gëzume këmbë, edhe masane i kujdesshëm për frymorrin tonë, i vetëdijshëm për trupin tënd, pjesa jote tërësishtja, je komplet, atëherë edhe e din çfarë ti ke me komuniku, po e din edhe çfarë ti mundesh me thonë ose mundesh mos me thonë. Edhe kështu mundu me rujt ose me eduku veten tonë për mos me tregu disa gjëra, sepse sigurisht na duhet me rujt, nuk duhet me tregu gjithçka pe vetes tonë, ose jo gjithkohon. Atëherë kur jemi tek frymarrja, më duket se frymarrja është shpeshherë tradhton, edhe është më e dukshme kështu. Është mendja e cila neve na tradhton. Edhe na nuk jemi të vetëdijshëm se do të me marrë frymë. Nëherë njerëzit nuk janë të marrë frymë, vetëm flasin. Edhe nuk janë të vetëdijshëm se ata do të me marrë frymë. Momenti kur ai bëhet i vetëdijshëm, okej, po marr frymë për trupin e tij, sigurisht është më i sigurt. Edhe sepse vetë që kanë rru pozicionin e tij. Kur na jena në tension, frymorja jonë është shumë e cektë. Po nuk është e kënaqshme për trup, nuk është e mjaftueshme. Po trupi flet më shumë se sa që flasim na, tregon më shumë se sa që tregojmë na. Për shembull, na herë na e nxon veten tonë, ty marr frymë afell dhe them, çka u bë me mua se unë po ta frymorri shumë atfell. Ka qenë një nevojë që është bëj vetëdijshëm trupi dhe shumë mirë që nuk na ka pyetur dhe ka marrë frymë pak më. Po Arbër, komunikimi verbal duhet me qenë në koordinim me komunikimin jo verbal, apo jo me gjuhën e trupit. Pavarësisht kësaj ka një koordinim këtu është një disproporcion apo jo, sa të flasim për komunikimin, na flasim për gjuhën verbale. Po studimet kanë treguar se 60 deri 90% e gjuhës tonë verbale e gjuhës e komunikimit tonë është jo verbal, dhe nuk është verbal. Pavarësisht se na po flasemi, për shembull pe lëviz durt ose kemi me lëviz çopalla dhe ka gjeste që na kena më zhvillu. Kështu që nuk është pjesa më e madhe e komunikimit tonë, është pjesa jo verbale, jo pjesa verbale. E tek persona që flasim me dua, për shembull si puna ime. Ose je shumë mirë, edhe sigurisht na shfrytëzojmë durt për me mbrojt veten tonë, sepse gjuha jo verbale është ato për na mbrojt neve. Ka mundësi që unë sigurisht sepse jemi drejt për drejt, edhe unë muj me gabu dhe shumë njerëz janë të shiku, muj me gabu në ato që kam po e flas, kështu që gestikulacioni im po më ndihmon mu, po mbron mu, që unë mos me fol gjithçka, ose me më ndihmu mu me e thonë ato që ka po du me e thonë, me e thonë sa më saktë. Po, përse që shumica e shikuesve janë të interesuar në këtë pyetjen që desha t'ua bëj vazhdim. Tek një prezantim, apo tek një termin për punë, për filluar punën, si duhet sillemi? Sepse është një ditë ku shumica e atyre që aplikojnë janë në stres, edhe çfarë duhet kena ata parasysh kur jemi tek gjuha e trupit? Njerëzit zakonisht jeta është bërë shumë dinamike, edhe njerëzit nuk janë të vetëdijshëm për nevojat e trupit të tyre. Momentin kur na bëhem të vetëdijshëm për trupin tonë, e shohim se ky ka një nevojë caktuar dhe ne e tregon vetë. Dhe mjafton për neve nëse na kena me bëni lëvizje të caktuara, edhe kam na ndihmu neve shumë. Nëse po dojmë me fillu punën, atëherë mos të fillojmë punën pa u kanë të vetëdijshëm një herë për veten tonë. Tash nuk po them sepse shumë njerëz thonë do të më bëj ushtrime, do të më bëj ushtrime të caktuara gjimnastikës. Mirë, po nëse na bëhemi të vetëdijshëm për trupin tonë, sepse e ndihmë asaj tërsinë tonë, se para se me kon aspekti jon psikologjik është edhe aspekti jon i trupit. Dhe këto dy janë shumë të lidhur njëra me tjetrën, nuk ndahen. Kështu që na jemi të vetëdijshëm vetëm për aspektin ton kognitiv shpesh, jo edhe për aspektin ton emocional, edhe pse jemi ndonjëherë, po për trupin zakonisht nuk jemi të vetëdijshëm. Kështu që kur na i kombinojmë të trija këto, na kemi me qenë edhe në punën tonë shumë të suksesshëm. Sepse na vetëm punojnë, për shembull menaxherët vetëm punojnë, vetëm llogarisin, shkruajnë kompjuter raporte, por nuk bëhen të vetëdijshëm para se me shkruar raportin, sepse ai duhet me pas më u tokzu. Dhe me një veten e tina i ulën karrike, dhe me një komplet trupin e tina. Dhe kështu është ka me qenë shumë i suksesshëm, edhe ka me ditë saktësisht çka ka me shkruajt në raportin e tina. Arbër, e përmendët ti atë një studim që i referohen gjithë ata që flasin për gjuhën e trupit edhe rëndësinë që ka gjuha e trupit në komunikim publik, në komunikim me njerëzit përgjithësi, dhe ajo përqindje më e madhe i pët gjuhës trupit në fakt apo lëvizjeve që ne i bëjmë, mimikave, e mandej zërit, edhe shumë pak përqindje mbetet për fjalët që i themi. Sado që është një debat kështu që thjesht botëror. A është më rëndësishme ajo që themi, apo mënyra se si e themi? Cilën si beson? Absolutisht, nëse unë kam i qitë dy durët e mia dhe kam e thirrë për shembull agran,
edhe kam e dalu agran. Nëse herën e parë kam qenë agran, edhe herën e dytë agran, tingulli i zonit nuk po është edhe qaq bindës për ty që shka qenë ftyra jam. Mirë po nëse unë, do më tha haptas, për vrejnë agran, po me mirë sjellje, ose agran me nervoz. Kështu që është ftyra ja cila po të regon që pavarësisht se na mundë me vrej diçka tek zoni, nëse na pe vrejmë në ftyrë, atëherë kjo po është shumë e sakt për neve në ato që ka na po dojna me po. Kështu që edhe pse na po thojna gjuha jonë, domethënë tingullit, zëri, na kuptojmë shumë prej aty në aspekte. Mirë po nëse nuk i bashkangjesëm edhe aspektin jo verbal, domethënë komunikimit tonë, na nuk po jemi shumë, domethënë nuk po marrim ato çka duhet me e marr, ose e sakt çka është, më e sakt për. Prandaj rekomando që kombinim me gjuhën verbalit nëse qofse burrit për i pisket në telefon gruaja, nuk do të më shqetësu shumë se nuk pe shef tyrin e sajna, është e nervozuna apo është të buzëqeshme. Nuk do të më but me gjyku, pavarësisht sajna. Kur na tradhton gjuha e trupit, Arbër? Gjuha e trupit na tradhton vazhdimisht dhe na vazhdimisht përpiqemi me mojt në kontroll. Mirë po aja e tregon realitetin, e tregon çato nevojat që na kena që janë për momentin. Çfarë do thotë kjo kur jemi tek gjuha e trupit? Cila? Edhe nëse unë tradhton gjuha, mus po manin. Edhe te mimikat që janë shumë të rëndësishme, Arbër, që nuk janë lëvizje, po janë këto mimikat që ne i bëjmë me pjesën e ftyrës, me gojë, me sy, me ato që i bëri flonza me vetulla, me gjithçka tjetër. Sa janë të rëndësishme këto? Absolutisht na përmes mimikave tona na dëshirojmë me tregu diçka. Okej, nëse qoftë femnat po tërhiq flokët edhe në qoftë është e pavetëdijshme, okej, po duhet të tërheq vëmendjen. Ose meshkujt zakonisht, okej, unë po duhet të tregu se unë jam bajake një farë njëri i meqëm. Ose gjona tjera, ose mbyllja e syve. Apo që ta e kalëshua grojnë një kërna? Jo, mjafton me e prek dhe nuflën e ti. Edhe pa mjekat. Arbër, si studioni ju këtë gjuhën e trupit në përgjithësi? Dhe në çfarë raste studiohet? Për neve është shumë e rëndësishme me gjuha e trupit në trajtimin që na e zhvillojna. Sepse ju shumë kuptojna prej asaj çfarë thojnë pacientat tonë. Na kuptojmë shumë prej gjuhës tyne, formën qysh ata e mojnë qëndrimin. Zakonisht pacientat tonë nuk i kanë komt të gëzuar dhe i mojnë komt lart. Edhe njerëzit e tjerë që tregon pasiguri. Do të thotë është pasiguri e madhe dhe në momentin kur për me e bë të vetëdijshëm, okay, i qesim i komt në to. Ose gjona të tjera, do të thotë qysh e tregova, i mbyllën në veten e tina. Ose mërzien shumë let na e vrejmë në fytyrat e njerëzve. Do të thotë fytyrat e varun, i mbyllën në veten e tina, ose frikën, do të thotë syt janë shumë hapun, se sa janë në gjendje tjetër, sepse vazhdimisht po pret me ndodh diçka. Ose për shembull nëse kërkojmë prej tyne me mbyll syt, kur ata kanë probleme me frikën, e kanë shumë problem njerëzit që kanë frikë me mbyll syt. Domethënë janë shumë gjona që na i marrëm më tepër se sa që i marrëm prej aspektit komunikimit na verbal që e bëjna. Shumicën aty në informata që janë të nevojshme, jo të nevojshme për neve, po të nevojshme për vetë personin i cili ka kërkuar ndihmë prej neve, i marrëm prej komunikimit jo verbal të tina. Dalim në të një aspekt tjetër që është shumë i rëndësishëm, Arbër, për shembull te gjuha e trupit edhe komunikimi publik, komunikimi i politikanëve, njerëzve që kanë për obligim me komuniku me publikun, edhe që si shumica prej tyre do duaj të mbanin ushtrime për këtë punë. Siç bëjnë presidentët e Shteteve të Bashkuara. Po du me të rikëvëmendje vetëm se po pengoj. Ti bëje punë tënde. Ta shubanëm obsesiv. Sa janë të rëndësishme këto? Sa është të rëndësishme që një njeri që e ka për obligim ditor të komunikojë me publikun, që të ketë parasysh edhe këto. Ata janë të vetëdijshëm për punën e tyre që ta e bojnë. Edhe sigurisht do të me ka të vetëdijshëm edhe për ato që ata afrojnë edhe qysh kanë më paraqit. Edhe para përgatitën, secili prej tyre. Pavarësisht sepse na që mundem të thonë na sado që kemi na praktik të mjaftueshme në paraqitjen publikut, prapë ekziston ai ankthi social i cili neve nuk na lejon me kohë shumë rahat kur na dalim publik dhe flasemi para një audiencë caktuar. Kështu që edhe politikanët dhe secili i cili del para publikit, ai fillon u para përgatit me veten e tina që është ka me kry një mision ose ka me bon një paraqitje të caktuar. Për shembull, na i shohim shumë politikanë që kanë zhvilluar mekanizma, forma caktuar të lëvizjeve që me i përdor
përdor, domethënë, si mekanizma mbrojtës tyne. Nëse i vrejmë, disa prej politikanëve tonë kanë, për shembull, nuk po dojmë të cekë cili, domethënë zakonisht i ka dur, disa tjerë i kanë zakonisht dur në këtë aspekt, disa tjerë i mojnë dur pak më poshtë. Nuk e di, po janë forma të mekanizma mbrojtës që ta i përdorin për me rujt ose për me ka maj sigur në vetën e tina. Atë një pyetje direkte, Arbër, si sheti politikan tonë, nuk po përmendim emrat e tyre, po sa janë të kujdesshëm, sa janë të përgatitur ata në raport në këtë aspekt për cilin po flasim, në komunikimin publiku, po sa i përket gjuhës trupit. Sigurisht politikanët isha si politikanë, që isha se cili, sepse ata janë politikanë dhe nuk janë më tepër se sa. Nuk isha si pacient. Absolutisht ata shumë prej tyne kanë nevojë me marrë këshilla të caktuara në paraqitjen e tyne. Po evolimi i tyne po ndodhë si rezultati praktikës që ata po zhvillojnë. Pavarësisht në fillim po kanë një paraqitje jo të mirë dhe jo të rahatshme, ata po mësohen me kalimin e kohës me pas paraqitje të mirë. Po pavarësisht kësaj që ata po mësohen, paraqitja e tyne për mendimin tim, shpresoj që kërkush s'ka më gjyku, po është shumë fals. Për disave të cilët kanë zhvilluar ose kanë marrë edukime të caktuara që ata më u paraqit. Jo vetëm politikanët, por ne kështu pas praktikës, pas punës që e bën përditshmërisë, ne sa jemi të vetëdijshëm dhe sa jemi të kujdesshëm me gjuhën e trupit përgjithësi? Na absolutisht nuk jemi të kujdesshëm me trupin tonë. Nuk asnjëherë na nuk përpiqemi me këshyr nevojat e trupit. Për shembull, nëse kemi nejt gjatë, na e shohim në nevojë të caktuara se trupi ka nevojë me e bën lëvizje ose ose me ushtri, ose çfarë do të qoftë, ose me uçun kam ose me ul. Kështu që na nuk jemi të vetëdijshëm as për këtë aspekt. Kështu që edhe kur komunikojna, vetëm atëherë kur na dëshirojna me rujt informatat, atëherë bëhom të vetëdijshëm çfarë lëvizjes po bën. Për shembull, nëse shkojmë në intervistë me policë, sigurisht atje është shumë siguria jon është po hub sepse nuk e dim çka po na pyesin, na jena dyshim për diçka dhe ato na nuk kena me ditë çysh me rujt veten tonë dhe kena me pas shumë lëvizje. Dhe dallon me gjuhën e trupit me cilën na flasim kur na jemi në kafe, kur jemi me shoqëri, kur jemi në familje, edhe pse edhe kur jemi në familje janë disa gjëra, për shembull, adoleshentët nuk mundën me tregu diçka, nëse i pyesimi për shkollën, ato kanë me reagu, për shembull, ose fytyra tyre ka me fillu pak me uskuq, ose diçka, sepse atje ka ndodhur diçka, ka komunikuar me një person caktuar, është dashuruar, ose nuk e dim diçka çfarë ndodh, domethënë është gjuha e trupit e cila këto po e trallton. Po na nuk po jemi të vetëdijshëm me evrejt, sepse nuk po dim çka po dojna me pyetjen tonë, kur na përpyesim çfarë po ndodh me ty në shkollë, ose si ke kaluar sot në shkollë. Arbër, se po flasim për këtë aspektin, si më thonë, të thjeshtë, të jetës përditshme dhe në lëvizje që i bëjmë me anë të duarve, për shembull, dhe mimikave me gjuhën e trupit përgjithsisht. Po kjo ka lidhje shumë edhe me kulturat apo jo? Gjuha e trupit është e lidhur edhe me kulturat e vendeve të ndryshme, e shteteve të ndryshme. Nuk janë lëvizjet e njëjta, nuk e kanë kuptimin e njëjtë, tazëm në vende, tazëm Amerikë, Azi, Evropë. Fillimisht, na si psikolog na besojna në individualizëm. Pavarësisht se i kemi dy bineq, edhe ata janë të njëjtë njëri me tjetrin komplet në gjithçka, ata prap për psikologët ata prap dallojnë njëri me tjetrin, sepse secili person është unik. Çashtu gjuha jo verbale, sikur është ndikuar, domethënë, prej aspektit emocional të secilit, prej gjendjes së tina unike që në ka, kjo ndikon shumë edhe në aspektin e kulturave. Për shembull, në disa kultura femrat do të më kanë shumë të mbyllura dhe nuk janë shumë, nuk guxojnë me ekspozu shumë para meshkujve. Përderisa në disa kultura tjera femrat janë shumë të hapne edhe me trupin e tyre, edhe me gjestet e tyre, edhe me komunikimin e tyre. Kështu që sigurisht se kultura ka efekt të jashtëzakonshëm në ato formësimin tonë, personalitetit tonë, po gjithashtu ka ndikim edhe të paraqitjes që na zhvillojmë. Sepse edhe gjuha që na e flasim, gjuha verbale, ka ndryshime, për shembull, prej një qyteti në Kosovë në një qytet tjetër, ka ndryshime. Gjithashtu edhe gjuha jo verbale ka ndryshime të saj prej një kulture tjetër ose prej një qyteti në qytetin tjetër. Edhe diçka për këtë pjesë, Arbër, gjuha e trupit, a mund mësohet apo lind me njeriu? Se për shembull i shohim folëm më herët për politikanët, edhe i shohim njerëz që tentojnë të jenë atraktiv, si më thënë, për të qenë edhe më bëndës, ndoshta me anë të lëvizjeve që i bëjnë të gjuhës së trupit, por ato dalin si mekanike, nuk dalin natyrshëm. Përgjithësi komunikimi ose forma e komunikimit tonë mësohet. Na komunikimin fillestar na kemi zhvilluar në gjuhën shqipe. Nëse ne kishme mu zhvillu ose mu rrit në një vend tjetër, komunikimi jonë verbal kishme qenë në një gjuhën në qati vendit. Gjithashtu edhe gjuha jo verbale është gjuhë e cilën na e mësojmë me kalimin e kohës. Kështu që treninge ose edukime
caktune, njerëzit mundën me i zhvillu për me mësu gjuhën e trupit. Pa ata cilët po mësojnë, po paraqitja atyne po duket që është masanena është false, sepse nuk po duket originaliteti asfona që aje ka mësu, sepse e kanë ndryshu sjelljet e tina, ose gestikulacionin e tij. Një person që nuk e ka të balancuar këtë gjuhën e trupit, që ka lëvizje të shumta ndoshta që ka nevojë që ta trajtoj veten, ju çfarë ofroni në këtë rast si psikoterapist i gjuhës së trupit? Secili person fillimisht duhet të jetë i vetëdijshëm për trupin e tij. Qoftë aspekti i gjuhës ose s'është aspekti i gjuhës, e thamë edhe pak më herët. Kështu që ajo çka na ofrojna është me ndihmu atina që ai më bëj vetëdijshëm për trupin. Secili pacient me cilin na komunikojna, fillimisht e bëjmë të vetëdijshëm për trupin e tina, për qëndrimin e tina, në mënyrë që na përmes trupi mos më qenë i ndonë. Sepse kur na kemi mërzi, kur na jemi në stres, kur na jemi në tension, na jemi ndonë ose të shkputëm për trupit tonë. Që në momentin kur na bëhemi të vetëdijshëm për trupin tonë, atëherë vetëm po fillojna me u bashku, sepse na tërësia jonë është e përbone edhe prej aspektit tonë psikologjik, edhe prej aspektit tonë fizik, edhe prej aspektit tonë psikik. Dhe nëse këto tri gjona na nuk i ndërthurim njëna me tjetrën, atëherë nuk kemi të funksionu ç'është dot. Dhe kështu që ka hup ai balanci i njënës prej këtyre. Dhe kur të hup balanci, normal që na nuk kemi me kon rahat. Edhe normal paraqitja ju nuk ka me kon e rahatshme, edhe nuk ka me qenë e paraqitshme ose e kuptueshme për tjerë, ose tjertë me e pasi të mirë, po kanë me pasi jo rahati. Arbër, do të takojmë edhe ndonjëherë tjetër, edhe për të folur për aspekte të caktuara, shumë më të ngushta të gjuhës së trupit, që është shumë interesante si temë dhe ja vlen shumë të diskutohet apo jo. Absolutisht, faleminderit gjithashtu. Atëherë miq të dashur, këtu përfundojmë pra bisedën me Mysafirin e ftuar e tutje do të flasim për ligjin kundër duhanit. Pra mungesa e efikasitetit të inspektorëve dhe mospërfillja e ligjit konsiderohen shkaktarët për mosrespektimin e ligjit për kontrollimin e duhanit. Dhe thyesit më të mëdhenj të ligjit janë lokalet gastronomike. Për më tepër e shohim këtë material që kemi përgatitur.